Përshëndetje, unë jam Melisa Kadulli, jam një ndër pjesëmarrësit që kemi marrur pjesë në seminarin Gender Out the Box, që të organizuar nga Erasmusi. Në këtë seminar, ne kemi pasur mundësi të diskutojmë rreth stereotipeve gjinore, të identifikojmë ato stereotipe dhe gjithashtu të bëjmë krahasimin e tyre në mes shteteve pjesëmarrëse. Në atë seminar kanë marrur pjesë të 7 shtete, nga vetë vendet e ndryshme të Ballkanit, gjithashtu edhe vendeve të Bashkimit Evropian. Këtu kemi pasur mundësi të diskutojmë rreth stereotipeve në vendet tona, gjithashtu edhe të shpërndajmë provojat tona. Kjo ka një provoj shumë e mirë, ku më ka ndihmu që me ungrit në aspektin tem profesional, gjithashtu edhe me pa ndryshe aspektin shoqëror të këtyre stereotipe. Për mes kësaj provoje, unë kam fitu shumë një njohuri, ku me identifiku stereotipe gjinore, gjithashtu edhe t'i luftojmë ato. Përshëndetje për gjithë, unë jam Meleke Muhameti, njëna prej pjesëmarrësve të seminarit Gender Out of the Box, e cila është mbështetë prej Erasmusit. Gjithashtu ka qenë një mundësi për mua nga organizata Thy. Me këtë rast edhe i falenderoj organizatën Thy që na ka dhënë këtë mundësi të marrim pjesë në këtë seminar, i cili ka qenë shumë i vlefshëm për mua personalisht, po gjithashtu edhe për kolegët e mia të cilat kanë qenë pjesëmarrës prej Kosovës. Kjo është një mundësi shumë e mirë që e kemi pasur ne si vullnetar të organizatës Thy, ku përmes kësaj organizate ne kemi pasur mundësi të marrim pjesë në këtë seminar. Gjithashtu, ne po shpresojmë që kemi mendoa përvoja tona nga atje, sot me studentët dhe nxënësit e qytetit Prizrenit. Unë inkurajoj të gjithë të rinjët që të bëhen pjesë e aktiviteteve rinore të cilat do të ndihmojnë në rritjen e tyre, si dhe ngritjen e tyre profesionale në këtë aspekt. Kjo është një mundësi shumë e mirë për të rinjët e Prizrenit, kështu që ju inkurajoj përsëri që të marrni pjesë në aktivitete rinore. Me këtë rast, ju uroj ditët e Erasmusit, i falenderoj për mundësinë, Erasmusin gjithashtu edhe organizatën Thy, për mundësinë që na jep të shprehim ide, të japim kontributin tonë si të ri për të rinjtë e Prizrenit. Faleminderit shumë.